Selam aleikum të nderuar dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Iliria. Si çdo të martë edhe këtë të martë, ne fillojmë me hoxhën e nderuar doktor Shefqet Krasniqin me pyetjet dhe përgjigjet nga ana ju. Ne falenderojmë hoxhën e nderuar që po na ndërron çdo herë të jetë pjesë e jona. Para se të fillojmë me emisionin, ne ju lajmërojmë se emisioni është live në faqen e zyrtare të hoqës. Gjithashtu dhe telefonatat mund të bëhen përmes Viberit në numrin telefonit 046-220-022. Përshëndetje hoqë, kemi një pytje, cila është, thëtë, cilë është gjykimi fetar ndaj punëdhënësve që bëjnë padrejtësi, ndaj grave shtatë zona, me rasin e pushimit të lehonisë, i largojnë punëtoret nga puna, ose nuk ju avazhdojnë kontratat, vetëm për arsye që të mos paguajnë ata për muajt që t'ju takojnë. Do më thonë kjo që është ligjëresht që të duhet pagesa, para prakesh i largojnë për punës mos me zonë muajnë dhe mos me bo pagesat. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. E falëndërim Allahu në madhëruar, fillimisht, salavat dhe selam i dërgojnë pejgamberit i bekuar, shokët i tij shumë të nderuar dhe shumë të respektuar. E pas pasuesët e tij, të cilët ndjekin rrugën e atij burrë të madh derisa tek kësaj dite dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj haku i punëtorit. Kur themi punëtorit dhe punëtores, haku i punëtorit është shumë i madh. Është një obligim, është një detyrë, është një emanet për të cilën do të pyetet robi ditën e gjykimit. Edhe me argumentet e përgjithshme të shëriatit islam, qoftë nga Korani, qoftë nga hadithet e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallam, por edhe me argumentet të veçanta, të përgjithshme kemi sa të dush, e që kemi përqëllëm argumentet të cilat aludojnë të dhënja e hakot tjetërit, të largimi, distancimi nga çdo gjë që është zullum. Zullumi është mëkat i madh. Zullumi nuk është në zonë me rrehdikën, nuk është vetëm fizik. Zullumi është edhe psiqik. Zullumi është edhe material. Zullumi është edhe social. Dhe format e tjera. Zullumi material është për zullumi më të randa, më të ndishme të njerëzit. Njerëzit rand e përjetojnë zullumin material. Për shambull, ja ke bërsh dikujna 10 euro, e që nuk qënë peshë në fakt shumë. Por, ai të manë mendë, dhe sa të vdesë. Pse nuk me dha 10 euro? Dhe ndjenë vetën të nënështruar, të pështruar, të përbuzur. Pse e s'me dha parët? A ke haki jam? Ose punëtori për në një ditë, në 10-30 euro, ku dinë sa kësë më varët një ditë punë. Ka punu 29-30, 30, nëzë për 29-30 ja ka dhanë, për një ditë se ka dhanë. Kjo nuk i përmen 29 ditë, kjo i përmen një ditë se ka dhanë. Dhe ate, edhe pasit në dëgjënë se ke vdek nëse vdes për atina, që ohtë mas 30-40-50 viteve, dhe pas ka vdek felonja, dhe te më ka pa me të bërsh një herë, për nëva tanë ditë, nuk ma dhani me ditje. E shëpës që përjetoj njerë të zëllu material.
Pra në pas kujdes robi shumë, mëse po zëllëm tjetërit. Nga në hadith, nga në argumenteve të veçanta, edhe ato nuk në mungojnë shëriatin islam, se për këtë punëtorër veçanti. Për shambull, kemi hadithin e vërtet, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, e cilë thëtë se tre persona, Allahu nuk i shikon ditën e gjykimit, nuk i spastran dhe nuk i falë, prej tyre, men i stëgjere e gjiren, felem ju wafi haqqahu. Ai person i cilë mërë një punëtor, dhe ja krym punën, sa ka me kry, po kë nuk jep hakin punëtorit. Kë nuk jep hakin, e merituar me marveshje punëtorit. Pra në ditën e kiametit e ka punë të shumë keqë para Zotit. Andaj, pavarësisht a është lehënia, se lehënia burra, grua, i rije i vjetëra, për deri sa ke marrë në punë, dhe haj ka pranu me kushtet që teja ke parashtru, e ke paracitë, po të njëtën kohë dhe ti ke pajtu me kushtet, pra dy polet kanë pajtu me zvete, dohet mi përmbajt. Për ndryshe, rrezikon me hinë hak tjetrit. Hyrja në hak tjetrit është zullum. Zullumi është harami madh. E harami madh e bën robin, pranarin ati zullumi, ati harami, ati mkati, e bën kandidat potencial për të hyrë në gjehne. Shëfë që është ndëllidhe në gjanët. Për ata robi i mirë, si qelë, i menqër, nuk e injëran, nuk e nënqëman, apo nuk e nënvlerësan, asë një mkatë. Qoftë në raport me Zotin, qoftë në raport me robin. Më dje, në raport me robin, duhet të ketë më shumë kujtes. Sepse Allahu hakin e vetë të falë më lehtë, robi të falë më vështërsi, e ceka më herët, dhe të rërbë, se një ditë se ke pagu, se ke dhënë hakun, e që ndoshta ke harru, ndoshta qëllimi se ke dhënë, por më sande ke kuptu ti, po sëtë nesër pas nesër, se ke dhonë më rëndësi dhe e ka majtë me ndëjtës. Bindu dhe më zdysha se dhe ditin e kiametit, ka më ta përmenë para Zotit. O e Zotë Filani, më ka hynë hakë, nuk më ka dhonë hakë. Po. Në gjellë e lëvën që kemi telefonatën. Selamu alikum. O alikum, selam. Po, në një? Po, ta një, dy, tre pyte për ozën. Po. Pyte e parë është, a lejot në lutë për Xhenetin Firdevs, që pos parashysh vejpat e tuna dhe vejpat e pejgamberve. Edhe e dyta, që shënon gjendje një personit që falet, a gjëran, po nuk beson në rinxallë. Oh. Edhe pyetja e tretë, djalë, e kam një djalë 3 vjet, a lejohet me mund xhamo. Jo për diçka, po për ladron kanë ana për sofa, po më nëjmë së për atë të koncentrojë në mosë të tjere. Po. Pande të. Pande të juve që telefonuat. Pyetja parë. Personit cili falet, agjeron, por nuk besën në ditën e kiametit. E para së në rinxallje. Nalim të ke pyetje njëherë. Personit cili falet dhe nuk agjeron, por besën ditën e kiametit. Ka diçka të tilla? Nën pyetje kjo. Prej se pyqë, ta është një pyqë për anës temë. Ka njeri në këtë dënjoj, cili falët regullësht pasko namaz, a gjërën mujnë Ramazan, dhe nuk e besën ditë në gjikimit,
është vështirë me besu që ka përsen të tjilë. Mund të themi, apo mund të pranojmë diri diko, se ka përsen i cili falet herëherë, mund falet herëherë, për hatër danset, babëse që është njëse, ka bëka pak të radite, për hatër, ku dyrën. Po, ashtu edhe agjerimi. Ka agjeru për e vëzhlisë, ty bendin kërë pëse ka agjeru, asë kërë kërë se ka spjegu, veç që në burë në sëfër, që në sëfër. Mësharit e në deri një pëtarë, mësharit e një pëtarë. Për dohë këmë nëjtë pahamër, për dohë këmë nëjtë pahamër. Kështë zimë se përrima, të këpërrima. Nashta ka të shka të tilë. Ma letë kena me kapë, me pranu. Por, që të mund shmehenë ndikosh për një person, falë 5 kohët namaz. A di që ka dhe me thonë mas pare, me falë 5 kohët namaz. Nuk e që është një ditë, një jave. Kur të thua është dikujt se filani falë 5 kohët namaz, dhe me thonë, i falë 7 ditë njavëte, 30 ditë mujte, 365 ditë në vite, i falë që 30 vjetë, që 50 vjetë, tonë jetën. Qësh ka mundësi me qenë njëri ju namazli regullt, i përpikt, me që për ditë në sabah, dime në verë, me falë jacin vonë, eftafte, nëzete, vape, i lëdhte, i mërzit që me nërvëzë, ngarkuare, përgute, këta dione, përgjëmshe, 100.000 faktor, dhe prapë pës me la namazin, ja, se ka përgjë. Se ka. Kje njërë anë, anë tjetër, që është, kjo është më rëndësitash. Personi cili nuk e besan ditën e gjykimit, respektivisht, rinjalljen, logaridhënjen, gjenetin dhe gjehnemin, a i ndashlet falet, ndasht mës të falet, ndashlet agjeran, ndasht mës të agjeran, ndasht që kanë qabë e që e ka të ajnë qabën e ka haram e shku, sepse se besim të arheq, atina veprat e mira nuk i pranohen, ajnë nuk konsiderohet besimtar. Prej fillimit surës el-Fatiha, maliki jomi din, maliki jomi din, dhe këtëri në fund Koranit, Koranit që nga fillimi deri në fund, fundament, bazë, prej bazave të Koranit që synon krejt libri Zotit, është besimi në rinxallje. E para saj është besimi në një shmëri në Zotit. Krejt Korani, prej fillimi deri në fund, dhe librat e tjerë të mëhershëm, Injili, Zeburi, Tevrati, si librat mëdhej, për pas fletushkave tjera të vogla të zbritëra pejgamberëve të tjerë, se Idrisit e Musës e Ibrahimit e të tjerë, fundament, bazë, të gjitha këto libra, për përseres në veç anti Korani, për fillimit dhe në fund të ka një shmërin e Zotit, se Zotit e një, është i pa fillim, është i pa mbarim, së është krijus, së është sundus, sa i do të adhurohet, se vetëm e rëtën të madhurohet, se ati do të mi lutë, se të kaj do të me shpresu, rëskën për ti do të me kërku, shërim për ti me kërku, ati mi në nështru, ati mi për ullë, ati me madhru, ati me adhuru, për te me falë, për te me agjiru, për te me jetu. Fundamenti i parë, baza parë, e dyta të besuarit se Koran e Libri Zotit. E treta, pejgamberi Muhammed është i dërguar i Allahut. Dhe katërta, besimi në rinxhallje. Besimi në rinxhallje. Maliki jawmiddin, jawmiddin është dita rinxhalljes, dita kiametit, dita llogaridhënies.
Në anën tjetër të kushtet e imanit. Kushti 5, me besue ditën e kiametit. E 6, me besu kaderin. Amen të billahi, wa me laiketihi, wa kutubihi, wa rësulihi, wa ljome l'akhir. Me besu Allahun, me laqet e Allahut, librat e shajtat Allahut, pejgamberët e Allahut, të gjithë me besu. Me besu ditën e gjykimit, ditën e gjykimit, me besu kadan dhe kaderin. Andaj, ai cili nuk e beson ditën e gjykimit, ai të Zoti është pa besimtar, gllapa kafir. Për pas, nëse se din, nëse se kanë dëgjuar asnjëherë, për tani të lindin shumë pyetje. Prap kthejmë te pyetja e parë, e qysh diti ky më fal, e më agjiru, kush e mësej më fal, e më agjiru, e nuk jam sej kërkosh, rinjallin botin tjetër. Në fakt, në parem, në realitet, besimin botin tjetër është për shtyllave të imanit që shumë njerës jenë lëhatje. Madje edhe të atil që e quajnë vetën mësliman një numër jo i vogë. Për shembull, vëllezërit tanë në Shqipëri, vëllezërit tanë, motrat tona në Shqipëri, nuk është i vogël numri i tyre, të cilët deklarohen me plot gojën, se themi ne, me krenari, me plot gojën, me bindje, se përkasin fesë musliman. Dhe se praktikojnë diçka prej fesë, a i bojnë dënët më dha, i bojnë sënët fmit, e majnë dë një ditë Ramazan, dështë edhe këtë Ramazanin, i majnë festa tona, dë bajramet, pra kanë shenja të islamit, kanë shenja, ndështë edhe alkoholin në sepinë së është haram, në kohën mishën e dirë së është haram, dhe shumë sene tjera i kryjnë të islamit, s'pa thëmë falin 5 kohët regullisht, të kërë kë vlanë, s'pa thëmë ashtu, por pa thëmë kryjnë dëtyra, obligime të islamit, por kur bje qështja e botës tjetëri që në kratë thojnë, dhe si jenë dyshim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, po gjysh dëshën e robe në rinjalli. Po ku është ajo fe e cila nuk ta kujton rinjalljen, nuk ta përmend rinjalljen, ku është ajo fe e cila të bindë ty, qërë dhe feje qoftë ajo, cila dhe qoftë, cila përpichet me të bindë ty, me qenë një antar besnik e asaj feje, ta që e kështu në kuptim shumë të thjesht, qëfar feje është e cila të bindë ty me qenë antar, ithtar, përfatsus, apo që të dushtuj, e një feje, antar e një feje, e cila në fakt, nuk të ndërli, nuk i ndërli dhe obligimet e saj në shpërblime në ndëshkime në botën tjetër. Qërë fejë është ajo? Për parti politike, mujna me kuptu këtu, po, për klanët të ndryshme kësaj dënjas, për lobet të ndryshme, grupet të ndryshme, interese politike, ekonomike, sociale, dreqilarëm, të lufar grupën këtë dënja, mujna me kapë, me nabin, që këto i bindin antarë të vetë me qenë besnik, po interesat jenë këto. Për të i kësaj botës ka interes. Nërsa feja qëllore, për dhe feja që fute, për dhe feja krishtere, për me gjithë dëvimet e tyre që i kanë ba, krejt, priftat, i lidhë, ligjëratat e tyne, me shpëtim nga ferri,
me knatësinë parajs dhe shprehje tjera që përdorin ata, sepse s'ka kuptim feja pa botën tjetër, pak, s'ka kuptim aje, e mërë ko feja jo. E mërë ko feja, të janë më janë gjithë si dush, për fakt nuk ka feja jo. Andaj dhe të me folë shumë njerëz dhe të me folë njerëz për botën tjetër, e Allah fletë shumë për botën tjetër. Sepse ka nevoj me folë njerëzve, ka nevoj me bitë njerëzit. Pyetja tjetër që e bëri vëlla, kemi nevojë me lutë Allahun për xhenetin, a kemi të drejtë ta lusim Zotin për xhenetin Firdevs duke pasur parasysh veprat tona të cilat i bëjmë ne, të krahasojmë pejgamberët e të tjerë. Veprat tona nuk krahasohen me veprat e pejgamberëve, po nuk diskutohet, as shiko musliman që pretendon. Muslimani më që më i vetëdijshëm. Jo. Që dhe me fletëru. Po mëslimë një meqëm, i vetë dishëm që është për toke, që një zotin haq, edherën zotin, nuk ka mundësi me pretendu se veprat e ti i afrohen në afer veprat pejgamberëve. Sepse është edhe teorikisht, edhe praktikisht është diçka e pamundshme. Nga sa ta janë të përzgjedhurit e Allahut. Jënë nën në bikqyrje të madhët dhe zëtë për 24 orë tërë jetën dherën e vdekjë. Ma gjithë pejgamber të zëtët dhe pasit të vdesin, ata prapjen të gjallë e adhërojnë Allahun në varë. E që kjo është vetëm për pejgamberët? Ka thonë pejgamberi jonë, sallallahu aleyhi wa sallam, për Musën aleyhi sallam, Për më duket, jam duke parë tani jam duke parë vlaun tim, mësaun, duke u falur në varë. Po të isha atje, në Palestinë, thuhet, afer Kudsit, Musa ka vdekur dhe varrosur. Po ju në Kudsit, afer Kudsit. Po të isha atje, do të ju kësha të regu me thonë që qëtu në qëtë vend, është Musa në që vorit i qëtu, në Musa është duke adhëru Zotin. Pastaj ka thonë e i bekuar, hadith të ashes, sytë mi flajnë, për zemra nuk flajnë. E që në nënkuptonë, pejgamber të Zotit, edhe kër janë fjetë me sy, Allahu në madhëroni bëjnë të sbih, për 24 orë. Dhe qanë tjena ta. Andaj, asë kështë nuk është të pretendu, asë që guzën, asë që ka të drejtë, sepse rranë vetën, sepse konzirovet pëlqim, sepse konzirovet gabim, ta krasë është e vetën me pejgamber të Zotë. Me gjithate, pejgamberi jonë, sallallahu aleyhi wasallam, cilë është mësuesi juni. Ma di nuk është fardë mësuesi, është mësuesi me i miri që ka egzistuar ndonjë herë në Rozullin të kësë. Më i urti, më i buti, më i meqmi, më i dashëri, më i pedagogi, më i madhë, sociologi, më i madhë, qëka të tushtuj? A i vetë në kam pësu dhe ka thonë, i dha se eltumullah e lëgjenne, fes eluhu el firdov se l'ahle, fe innehu ala lëgjenne, vë ausatu lëgjenne, vë fuk, vë minhu të fëgjuru enharu lëgjenne, o fokahu arshur Rahman. Kur ta lutni Allahun, lutni Firdevsin e lartë. Firdevsin. Sepse Firdevsi është shkalla më e lartë e gjenetit. Është shkalla e mesme gjenetit, më e lartë dhe më e mesme. Pri ti burojnë lumejt e gjenetit. Mbite, është arshi Allahut. E që bje, kulmi, i botës, i gjenetëv, të që uaj kështu, është Firdevs si naltë. Mite është arshi Allahut. Pra, a i në kam su, dhe në ka këshilu, lutë në Allahut. Këtë të lëqë, lutë. E që në nënkuptan, më ndryshe, Kur të lëpsh, lëpshëm.
Për shembull, kur të pështu, o Zot, më jap një tri kohë kara krepë, që të vesh tri kohë kara krepë, ose një lukë shqeqer që atë qaj, ca për më gjithë dhe bëgë, se më ka marrë madhe për shqeqer, kur ka pas fëkra lakë për para, me kërën pas një kukër, një kubë shqeqer, i që farë gëzimi madhë, një gëzimi. Ndo shta qaj ka me të bësh njakve atje me që Zotin Bosnje, e me pi kafët e më tajpin, kafët atje se të madhë, një gjizë të madhë që të zemë 5-6 kafe, edhe tajpin një kupës, apo dy shqeqerë, edhe shtin ka pak që aty, edhe shtin në ngoj, e ta një pin kafe. Bësh njak, ndo shta ju ka me të kja, prej vërë prej skamës që kanë pas ma heret, e kërë kanë pas një kupës shqeqerë, e sa një madhë, shumë i që muar. Pra, s'kene ujtë me lutë, zotë me thonë, zotë, me pëti mu veç pak shqeqerë, se onë një më desë, nuk përdushë më zotë, pësa për lutë zotën ti, pësa për ngarkana, pësa për hargjana, pësa për ja pakësën pasurin e ti, në la, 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 dhe jo, zotë, am pasuni, shumë, zotë, am pasuni, am shqeqerë me vagona, lip shqeqerë shumë, lip kërëp sa të dushë, lip pare sa të dushë, edhe gjenjeti kërëte, lip shqe, zotë, jam t Se në kështu ashtë të gjenitë se mëritaj. Në asë një gjenitin nuk e mëritojnë e mamilit tona. E asë ma pak firdovësin, për lypë shumë. E Allahu të më qënë, ku të dënë. Ku të më qënaj, është mirë, sepse është pitina. Andaj, bërë me lutë Allahon për firdovë gjithësëse. E për punë në thmime, këpytja e 4, me marë gjallin 3 vetë në gjëmasë, e zatë në pak në bënë e halal, jo më se mërë. Jaja, ka bëjmë shtepon. Thmin 3 vjetë, asë në gjëma, asë paskot namaz, nuk mërët thmija 3 vjetë në gjami. Thmija në gjami mërët, kërë hen në moshen e dalimit. 6-7 vjetë. Që në fakt e ka dhe do të me falë namazën. Së pasme ka obligim, po do të me falë namazën. Në atë mosh, po. Kërë të bëth thmija 6 vjetë, 7, me qënë të 7 të tutja, atër e mërë thmin gjëman, e mërë thmin edhe namazën. Ndërsa, 3 vjetë, 2 vjetë, fëmin, të e ke marë që t'adha gruja me zërë, e zveti heqë, apo e ke marë, për që ke marë? Mi pëngu muslimant, me shqetsu vetë vetën, se është në regullë e punë. Hoxhën në hytëbe, nuk e në regullë kjo. Mund është me hinë gjëna, po. Shkujme telefonatën e radhës. Salam aleikum. Aleikum, salam. Po, nani. E kam një pytje për hoxhën. Shpesh në shpit e baba po gjena vetë pulës, do më thonë. Ku gjeni? Edhe kena gjitë nër krevet, në balkan ku kemi najtë ullë, kemi gjitë. Mas shpisi kemi dësanet vjetra kështu. Edhe i kom gjitë në kesën në farmerë katë vlaut. Edhe besa që edhe i kom pa me sytë mi, si kom besu nanës, kur the i ke po gjeni vetë kështu. Edhe së fundi herë, vla e ka gjitë në haupë kjerët, do më thonë më tërë, ato. Tamam. Edhe e kemi një lëmë në ofer, e veç për gjuna në lëmë. Ta shkoj së përdi, a është me e mirë me gjunë lëmë, apo me sos, ose atin që ka dëmë thonë mas parë, se ko gjeni familje ina besimtare, fetare, falëm. E keni thyë në ju? E ke thyë në ju? Që ato gjë i kemi gjithë? E ke thyë? Jo, veç i kena gjujtë në lëmë që ato ofer. Jo, me thyë në jemi që më rana që ka, kur që vë. Shka kërë qërë, pa, shë qa, në regullë është. Tamam, urna. Edhe, kone unë e bile kërë e këmë gjujtë, veç këmë dhënë ozatë, nëse ka të që ka keqë mere, që ishë po jetë që ta ujë, merit këqijatë. Edhe, se besa që jena familje që se dojnë a këkën atë keqën dhe që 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 besojnë a fërë që të nësanëve, po nuk e di pse vejë po gjenë në shpetë. Tamam. E pa mundër që ishë mundët me hinë ha u të kjerët. E qartë, më të rëtkirët shumë letën, pasi problemet, e në gjakë që pisën, e në për gjësandet e vjetra ku i kanë njerëz në për shtepjit e ty në shumë letën, e më ranën hi, në për tokë, ku tokë e butë, ku livranë shumë letën, e kështë më radhë. Fillimisht, në nuk e më hojmë, Magjia është hakën, është me Koranit cekëne, nësa sa vende, që magjia është hakë. Seherin, Allah që uhan, ole seher, ole flihu sahiru, hajthu, eta,
Ka thënë Allah edhe magjistari nuk ka shpëtim, apo nuk do të ketë shpëtim kur të të bjen tek ne, kur del para Zotit. Ska shpëtim ai. Ska shpëtim, pra nuk ka me shpëtu pe zjarmi gjenemit. Nuk ka me shpëtu pe zjarmi gjenemit. E pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kur e konsideran, kur i nëmran 7 mëkatët shkatëruese, që i quan e sebal mu bikat, ndërtu, thëtë sihri, e shirku o sihri. Ruju në shirkut, ruju në sihrit. Ruju në sihrit, ta një cikë komatën, e pas ta një cikë ngrënjën e pasërisë e jetimit, e pas ta një cikë dhe ikjen nga përundi, e cikë dhe akuzën e femrave besimtare në moral. Qafë l-muhsanat, l-muminat, l-gafilat. Edhe ngrënë pasërisë jetime, zia, cika, se cika. E rëndësishme, pe 7 mëkate, shkatëruse, konsiderën sihrën. Dhe sa të dush argumentit tjera për sihrë. Andaj, gjithë të ajete që përmenë Allah, gjithë të vendë në Koran, gjithë këto hadith që përmenë pejgamberin, sihrën, gjithë kë kërësnimi randë që ka arë për seher, pas taj pejgamberi Zotit vetë ka qeni qifot, me anë lëbidë, i ka bërë pejgamberit seher. Ka qeni një hërgohë në Sulejmanit, i ka cekë pejgamberin Koran. Ka qeni një hërgohë në Musaut, alehi selam të Firauni. Dhe kështu me radhë. Pra, Ekziston. Dhe mund të bëj magji me lejen e Zotit, pa lejen e Zotit, asha. Me lejen e Zotit mundën. Mundën edhe përmjet vuve, mundën. Por, kjo fundit, tash më këthuj tek pyetja konkrete, por, shumica absolute, dhe mbajnë mend, shumica absolute e rasteve, kur gjin ve në vendet të ndryshme të shtëpisë të borë që ceke e ndëruara, janë prej një hajvani, një shtazën formë kelpsi, i quajnë katon atje në përfshatna. Nuk e di që shithojnë emnin e vetë original letrar. Po të më të vësh kamerat, të vendasësh kamerat të natës, veç janë di, e shëfë se sa dinak është. E ka bëvonë edhe këqyre holumëtanë, ku me qëtë dikonë që nuk e gjonë kërkush. Mënyrë që me hangër më sëndej. Herë kujtohet është në ndhej, në kanë të atë hinit, në haupë të kjerë, shpët kemë të ankeru, ka laj është. Tu me ndu se këto nuk e prej kërkush. Në vendet gjësendet braktisëra, në gjak nalët atje, hipën Balkan e lenë qatën qësh. Krejtë të mëndu se këtu i ka të sigurta, për me hongër më se nej, me i rujtë ka të zërvu, pe kelpësit, ose të shka se si kelpë pak me i madhë mund tjetë. Në ditët nalët, në përmuri, që ditësh. Ska të bëjtë me dreqkur gjë? Ska të bëjtë. Andaj nuk jenë që bëjtë Maraku i motër. Por me gjithate, me hek Marakun, ka për gjujthu e u dhe billaj, me në shtanë radim, që shka thonë dhe të vetë, o zëtë, nëse të kështë dhe me në bëjtë, dhe shka runa ja rabelalimin, për shdo të keqe, e shirë shdo shirë ja rabelalimin, dhe fjale jote se nuk jenë atë këqit askujt, e se dhe të keqe në askujt, po kjo nuk është kusht. Që njerëzit mës me të bo, apo me të bo keq. Njëri ju i keq, i presht. Njëri ju i presht. Nuk e këqyrë tjetërin, a është i mirë e keq, e mëritën, asë e mëritën. I preshti, virus, shka këtë, cilë është roli virusit, me shku me një gjitë i rëbëm,
ku të mund më kap. Së ka zgjedhë të mirin, as të keqin. Nuk ta zgjedhë. E njeri kur është i keq, të keqin e vetë, virusin e vetë, që e ka këqyrë mja hedhë tjetërit. Dhe mas pak të lodhë të emeritana se emeritan. Ja, më qëfar. E njerë zë thëpër në kesh pa faj që abona. Po kjo është, kjo borri ligë, apo gruj ligë. Kjo është i preshtë, shpirtën e ka të preshtë. A ndaj, andaj kjo nuk i klasifikan, të miret këqi. Kujna mundet, se së mundet në gjithë se aqet. Së mundet në gjithë se. E ka një problem, imunitetin ati përbalë. Vesh me te kalu qëtë imunitet, po arriti me ka përcu imunitetin tënë, temën e tjetërit, aji nuk ta falë dakikin. Apo? Nuk ta falë dakikin s'ta falë. Veç këqyrë sa po hasë në rezistencë të imunitetit të tjetërit. Që kontaktan me te? Nëse ka imunitetin e fort, përpichet, nuk arrinë dhe të këthejet. E që të imunitet fort, ne kena me rukje, e kena me imanë. E kena me të vëkull në Allahën Azze u e Gjell. Dhe mbi gjitha ka dy rëzotit, sepse për nga mirë ka pas të vëkull, dhikën tëne ka pas, por ka deshtë zotit që dhe ati me ndodhë dhe shka në tilë, dhe shka e tilë dhe hadith është në Bukhari. Ndodhën të senë, po kaluse janë. Tamam. Po është të shkojmë me një blok marketingit e këthejmë i pasfaq. Përse të kërkoni kur mund të gjeni, ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Zyrih, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi çelësinë e makinës së ëndrave tuaja. Në gjusë të dëruar, sërish këthejhemi në emision dhe pas të i blokit të marketingin e këthejhemi me hoxë me telefonatën e radhës. E kam një pytje për hoxën, dhe ishtë me jabu një pytje. Po, urnone? Unë jam një motër muslimone, edhe normal fali 5 vakë namaz, namaz nate, bëj dhikër, ndëgjoj kuran arabisht, po e kam një problem. Pe që më këthy pe umërës, nuk po kam fuqi ta kotë me të shpia, me pastruë, ashto që i ka i e një femnës, a vëdhe me pregadit bokë, me fshin, shpe, me pastru, nuk e di, vëllëshaj, mos i da masurën e lbekar, lëshaj, thuj se gote për shdo detë. Qësa e këthy pe mikës? Në Ramazan jem konë. O, oh, ma të këtë këtë asë planë. Ramazani më konë. Tamam. Tamam. Falemdit. Selam aleikum. Selam, Allah të pranoh pun të hajrit. I motër ke nuk kanë regull. Mendova që ke qenë mërana java dhe dite, sepse të këshumë njerëz këte kam vrejt një praktik duke filluar nga vetvetja ime. Po edhe të këtë tjerët, shumë herë, të këshumë njerëz, haqë, po edhe mreja, atë shumë ndikojnë në lodhje, në përkushtim, lodhje fizike, lodhje psiqike, përkushtimi madhë, friga, pekryja, taj nëse ke nga rkese, ki me veti di këndeje, në rrimi klimës, në rrimi ushqimit, zhurma, kalablako, dhe faktor të tjerë ndikojnë të këshumë persona, që dy të rja vetën së në merë. Por jo dy të rëmuj. Por nëse ndodhë më shumë, atëherë në mendoj që do të më shku të mjeku i motër në bë analizat, sepse ke diçka mangu, do një vitamin D, apo të kara imunitetja, ke diçka do të më shku mi bë analizat. Do të më bë analizat në detaje.
së është në regull njeri ju, me pas më lisje, plëkshti, kohët gjatë. E nëse kohët gjatë, a nëse analizat, se nga njëherë kohët shkurt mund të vi njeri ju, është rëndëm të ja, e nëse analizat dalin mirë krejt, atër dhe të më drejtu ndë një hodgjë me bërë rukje. Nga se, prej shenjave të syshet, po mund tjetë edhe të sehret, veçan të syshet, është plëkshtia. Të hapët goja shumë. Më lisje. Plëkshtia madhe. Stepet me bukur gjan. Të që është hup motivi. Për punë. Për kur gjë, për gjë desend. Ama, në do të me shku, drejt me shku në atë ekstrema, po në atë skaj me thonë, jëmë ka bu dikuj diçkaj, e më s'kam sysh, sepse rastet, shumicën e rasteve, këto ka të bëj me qështë e shëndeti, mëngjes të vitaminave të ndryshme, jo vitamina D, 12, tjetër, jo këta dione, që është qështje e farmacisë, e mjekve kje fush, rëmë imunitetit, ta rrunë në zëtë ndo një farë, për atjitë ndo një diçka shëqer, diabet, indyra, një kalablak faktor, që njërin mundën me qitë pej, mund tjetë problem psikologjik krejt, mund tjetë problem psikologjik, e që pas taj do të përshkote psikologu. Rëndësishme dohet me ecë motër me lipilacin. Allah e të sharoft, e të fërcoft, e pun të harit i prënoft. Po. Kemi telefonatën e radhës. Selam aleikum. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Po nani? Dhe ishte me ba dy pyetje hoxhës. Po. Është një kolegë në punë që nuk beson asë në Zot, asë në jetën, dhe me thonë, përtejme. Po, në fakt, i kam dhanë një pjesë të një librit të hoxhës, Kandilet në Ultim, ku the që unë dalë dhe më ndova, është një pjesë që ka shkru hoxha, edhe që dhe tërështë e kishtë e lezu, edhe thash qëfar videot ose qëfar librit mund të japë që me e uzu. Po, që me kuptuaj më mirë. A kishtë lezu këtë librin apo qatë pjesë? Jo, vetëm në atë pjesë ja kam lanë. Po, po si edhe librin krejtë? Se nuk pranën. Edhe një ata dhe dhe me thonë që ditërisht i ka lezu. Edhe pyetja tjetër është që në Ramazan, kur falim teravit, edhe dhe me thonë me imamin, edhe falim edhe vitrin, a është ma mirë që me nalu të falunen, mas me falë vitrin, po me falë, me thonë, tëna teravit me hoxhen, dhe me arë në shpi me falë namaz natët edhe vitrin vetë. Po. Tamam, Allah e të rujtë. Zotit që përbleft. Amen, edhe ju e gjithashtë, zotit të rujtë. Kjo e dyta është me mirë i motër, me mirë është, sepse me këtë shikua, me shiku me halsisht. Kërë falim të ravit, verës është më ndryshe, verës. Të ravit i përfëndan në 12, se fyrën 3, në 2, të në moski ku falësh. Atëherë, falë të ravitri me të ravit, se ku dhe me falë më vësh, nëse lënë, me shtu për ves vetën këtë se fyrit, në regula. Po dimnit, këtë të ravit i përfëndan të azamë në ora 10 natës, së fyrën e kinë 4. Pe 10 vetë natës dhe në 4, mësë më falë heqa. Po minimumi, kërë që është për së fyrë, zë 10 minuta, 15 para kohës që ke së fyrën buken, në gacme, falë një 2 reqate, 4 reqate. Qëkurta? Dhe vetrin. Me nxalt pakat pjesë natës,
e që është shumë e veçantë, pjesa e tretë e fundit e natës, çdo herë e me thekst të veçantë në Ramazan. Kështu që vetërin e shtyjmë për atje, është më mirë, gjithëherë është më mirë. Tarawih të falë me imam në xhami, shkën të shtëpia, edhe natën dikur e falë, namaz natë edhe falë vetërin. Është më mirë, shumë më mirë. Por nëse falë tarawih me imam, për falë edhe vetërin me imam, për çfarë arsye qoftë për faktin që dvije keqë me dalë për xhami, sepse s'del asnjë, tonë falin, falë, e tani prapë falë namaz natë, ama mëse përserit fare namazën e vitrit, sepse ka në hadith nuk ka dy vitra mërënda një natë, por një. E s'ki nevojme bëtë dy. E të këtë është një ati kolegës tanë, i që nuk besën botën tjetër, dhe pas ka lezu një pjesë të libri tim, kandila në tim, ndalë dhe mendova, ta shtim më mbone më këthy pak në kohë kështu. Atë tem, të ati libri, në fakt kandila në tim, e kam e mërtu kandila në udhëtim, sepse jetë e njeriu të është udhëtim, është rrugëtim, të në rrugë, udhëtar jeti, edhe në udhëtar, vësë hërna tonë, e hënë këtë tonë, herë e din ku bëshkan, herë asë vesë di ku bëshkan, ka plet njerët, ku bëshkan zdi, zdi, dhe që më dalë të ishtu me jetë, apo, po në udhëtim është taj, në udhëtim e pranaj, se pranaj njeriu është në rrugëtim, njeriu është në udhëtim. E kandila, e otimi mund tjetë e hërtë, ka rësirat, shumë të cilat, shumë hërtë kaplojnë, futës në për rësira. Po nuk po të kandila, e kandila është një loj lampe, e kam përdorë kohrat vjetra, je për, në përminjera, ndorë me bartë, je ku kanë dalë natën me kërku lëpët ose diska ose në rrugë, ose kanë zanata dikun me kia për me kuaj, ka pas një farë lampë, kurse ka shumë, nuk e ka fikë era. Dikush e thëtë fenerë, dikush e thëtë format të ndryshme, po kërësoria ka flakë pakaj. Pak flakë ka, a më bëndri sa më smira me kry, dikur me pa rrugën pak. Pas taj, po edhe, është edhe, edhe në tjetër është mbrojtje për shtazve tjera. Pra, të ndryqojnë, këto këshila, mësimit, cëllë të kam cekate, me të ndryqu sa do pak rrugën, mësë me dalë për rrugës. Se dole për rrugës, ranë në rësirë. E rësirët në shëriat janë kufri, shirko, haramet, bidatet, janë gjërat të cilëve o ashe shumë shirën. O ashe shirën shumë kanë pasohet më dha. E kanë të kërke kanë dila, shkanë rrugës dhe drejtë. Nëjse, në fund krejt, mëse kam shkruat liber, jam nalë dhe jam mendu. Atë kam folë për veti, për familjen të eme, për... Kështu, e kam ndijen shpirt, apo atë që e kam ndijen shpirt, e kam shkru. Sëpse që ashtë kam ndijen, që është të kam dje, e që atë ndjenë në zemrës, dëse musha, dhe pashtë në vëshme që kam nevoj më shfry, me qitë, dhe kam nevoj më shprejë, dhe me shkru, ndoshtë atë dikush e kanë të një të ndjenjë, për nuk din më shprejë, dhe kur ta letë zanë ndoshtë atë, për që shtë pas në dhe onë. Së të që tjetë, për botën tjetër, kam folur në shumë libra, po në librin e kiametit, rinjallë e kiametit, në fillim të saj kam pru bukur shumë disa argumente logike, para se me pru argumente nga Korani dhe Seneti, kam pru argumentet logike bukur shumë, që mjaftojnë besej për ata që dënë me pranu realitetin, se dita kiametit, respektive të rinjallja,
është, jo vetëm që është e vërtetë dhe nuk diskutohet, por është diçka që nuk bën ndryshe, nuk bën pa te. Po mos të ishte ajo, do të kishte qenë këtë dynja rrëmuj. Për shambull, po mos të ishte ditë e kiametit, unë nuk e besej që tash isha me ty këtu. Vallohi, nuk e besej që isha me ty këtu. Dhe nuk e besej që kësha shënu që atë liber kanë dila në të. Dhe nuk e besej që kësha shënu që ato 10 libra që i kam shënu. Ndoshta kësha shënu një, dë shkak fakultete, shkak grade, karriere, kërkan e lypë, dekanate atje, avancime, qaquët e jo. Që është interesit dënjas, mund tjetë tjeshtë. Po, nuk e kësha bëhë këtë libra tjera. Edhe nuk isha arës atëne. Sepse ne, kur të dhjibë shamën këtë emision këtu, o vina për dënja, o vina për aheret. E mirë, qëkë më në për dënja, ku shumë pagun mu? Ku në jepë lëgarion? Ku shumë pagun mu me ditjen këtu avjazve? Ku shumë dëtëran? Ku shumë obligan? Ku shumë lypë përgjithsi? Ku shumë lypë mura për që vjo në këto, e pas taj me madhona e pagesa, mas madhona më ndërë kosh. Kosh. E lodhje mund. Dhe njëherë mund tjetë relax. E dyherë, triherë, që edhe tërë mund tjetë edhe dëshirë për më qfaqë, për më fitu në i emën, në i majhë, në këta dionë. Po një për 2005-tës. Dhe jem shdo të martë, dhe kam rëzikue në shumë sene kam lënë këtë që kanë dhe në komunikacene kanë këta dione pëj diasporës e pëj, vesh me artë martën, mës me huqë takimin që kam, mës me më mëngu takimin që kam me vlazin e mëhtërat. Këta asë një ata që më gujtë më nuk e ditë, pas ata që më njofën për safë. Ku interesit dënjasë këtë? Unë për e lash interesit dënjasë. Sa herë, më 10 herë. Unë kanë lutë, si themi ne me mishë, me shpirë, me lutë, me ketë zemrën, rë, se zakonisht tribunat, nejet bëhen, bikindin përëndim. Rë edhe të martët mërkurën e të shëtisime, shkojmë andeje, këndeje, ka venet bukra, ka këte, faleminderit për të gjitha, por unë e du biletën, o të hanën të martën më njësë, sepse kam marë televizionin bramje. E lash interesin dë njësë. E rëdha këtu. Po mës të ishta herejtë, bota tjetër. A isha arda ty bërë isha. Pasha zotë tjetër. Pra bota tjetër është, pra jo vetëm që është, e domës dëshme që është e sigur, po dhe nga në logike për me funksionu e jetan këtë dë një, se dëtë është domës dëshme. Zbonë pa botën tjetër. Për ndërë kohën krejtë. Sa njëri të bëtë zëllëm këtë dënja? Sa në kanë bëzë? Njerëzit, a më ndonë se një numëri, shpe thëmë të gjithë, një numëri malë, sa dush i malë, dhe që anë ti tek mëslimant, po dhe tek të krishtertë, se besojnë ditën e kiametit edhe ta. A më ndonë se një numër shumë madhe tyne, po mës të ishte bindja e thejle tyne, se kanë me marrë hakën ditë kja metit, a me ndënë se këshin marrë hakën këtë dënja? Vallahi këshin marrë. Po ta këshin marrë atë hakën, a disa gjak është dherë, a disa belaja është ba, a disa rëmuje e fesad është bënë këtë dënja. Po orëthë, vjen dita, shumë shpedjen e ditë. Andaj ditja kiametit, aq mirë e rregullon këtë dynja, sikur se besimin kader. Pa dëmër se gdhend robin besimin kader. Ta shumë anë gjenë ti, jemi një këtu në mision, dhe nuk dim që a bëhet jashtë. Tamam? Sepse kemi ndalë telefonat. Për momentin, se dalim jashtë të zotë, më se dhashtë, ne pëndo një lajmë të hithë.
jemi të para pregaditun. Duke ju mbështetur, ako duke bazuar besimit në kader. Se gjërat, mojnë me të ndodhë, sa qëllëm shëllë sytë, qëka si mendja s'ka shku, mojnë me të ndodhë. E ka derët ma në stabil. Po më thëtë dëndit njani, i ka vdek një familjar. Dhe në pyta për të panë, tha jo, nuk ka qëtë panë. Pse? Sepse, a që është mërzit, që ka humë familjar në vetë, sa që nuk kanë gjendje me i prit njerëzit me shpirin ngushëllime. Shta zvarrimi. Ha? Ma shta zvarrimi shku. Vërëm nuk e di se s'kam qenë. O që dita? Shumë që dita. Po mirë për borë, ose mirë për motër. A i ka thonë vetën e herë mëslimën. A ke besu Zotin hak, a besuim dekën hak, por i në gjallin prapë që kemi bashku hak, a kemi besu kaderin në Zotit khejrihi o sharrihi, min Allah e Teala, caktimi Zotit, o shpi Zotit që ka do që vjen hajra po sharr, a i kemi besu këtë gjana, a i e fëmi 5 vjet, a i ke 50 vjet, nëse e fëmi 5 vjeqar, 7 vjeqar, fëmi i thotë ati. Ko besimin ka tërë. Pra, shëfë se këdhe ndë robin? Se këdhe ndë robin. E madhi Allah, prej fillimit Koranit, deri në fund, për këthena për përseris, cek argument, o drejtë për së drejti, të përmendrë në gjaldin, ose të sjellë argumentet të ndryshme për fuqinë e Zotit për rinjalli. Dhe se rinjalli është e pashvangshme. Ndo është të bënë mja dhati i kolegës tënë, apo më shkëput, apo se di që shëmërti, hyrin e rinjalljes, bënë mja në librën i sufit është shumë i mirë, se është i letë, nuk është i randë. është formë romani, për djeleshe me i bukur bot, në lezovë të rezemë, se lezovë të zemrat, e tjerve se ki ndorë, Allah e drejtë o të zovë, bëndoa për ta. Po, se në zërë. Jemi tash në fund të emisionit, farim derit për gjitha këtu këshila dhe fjallë, kemi shumë telefonata, shumë pytja dhe me shkrim, të cërë dëgjusit janë ata që janë të interesum shumë të dinë dhe të qajnë halë dhe derit të dynë, në këtë vend nga qëtëtarët, po dhe jashtë vendit, po ne i përshëndesim gjithë dhe besojmë që të jemi përsërisht të martën javës qëtër, dhe ju dëshirojmë gjithat mirat njetë, selam aleikum, u pafshëm me gjithat mirat.